Nga protesta në rrugicën e shpresës, lideri i Partisë Demokratike, Sali Berisha, akuzoi kryeministrin Edi Rama se me krimin ndërkombëtar po kërkon të nënshtrojë shqiptarët dhe Shqipërinë. Sali Berisha ju referua dhe investigimit të medjave rumune, si pas të cilave këshiltari Edi Ramës, ish generali shërbimit sekret rumun, Florian Koldea, është përgjegjës për sjellën e tonelatave kokain nga Meksika në Shqipëri dhe më pas drejt Rumanisë. Ashtu si të shkruan edhe mediat rumune, edhe vetë lideri opozitës, Sali Berisha, u shpreh se Taulant Balla, aktualisht ministri i brëndshëm, është lidhja mes Edi Ramës dhe Florian Koldeas. Del në skenë edhe me Gonigali rumun, generali i shërbimeve sekrete rumune që merrej me Sinaloën, klanin më të rrezikshëm mafioz të botës me lidhje shqiptare Edi Ramën, generali Koldea. Mik i ngushtit Taulant Ballës dhe Edi Ramës, ndërmjetës në krime i tyre, dhe sot shtypi rumun i të rizjen për Edi Ramën e Sinaloas Meksikës për lidhët e ti me drogën. A do pranojmë ne më tutje këte kryeministër që me botën ndërkombëtare të krimit do të mposht shqiptar. Berisha u kërkoj shqiptarve të ngrien kundër narkoshtetit dhe kishte një mesaj për Edi Ramën. Vote e lirë, ka një armik, ka një mizor dhe kyquet Edi Rama. Atëherë, do lejojmë ne, do qëndrojmë ne opozit në letër, apo opozit mos bindje civile, dhëm për dhëm, gjersa të mposhtim të keqen. Jemi në rrugë të drejtë. Ne jemi të vendosur dhe çdo ditë do ecim drejt betejës finale. Ne jemi në betejë pa kthim. Ju garantoj se këtë betejë do ta fitojmë, se për këtë betejë jemi të gatshëm për çdo sakrificë, se s'do mashtrojmë kurrë shqiptarët, njeri. Po do votojnë si qytetarë të lirë të një vendit lirë, me sakrificat tona, me çdo sakrificë, ne u do u garantojmë shqiptarve votën dhe liritë e tyre. Në fjalën e tij, Sali Berisha kërkoi që të premten qytetarët të ngrihen në protestë përpara Bashkisë Tiranë, që sipas tij e ka kthyer vjedhjen në një standard të paprecedent. E premtja është një ditë e veçantë. E premtja është dita e çlirimit të Bashkisë Tiranës. Nga monstra njerëzore më shpërftyruar që mund të ekzistoj. Nga njeriu që aplikoj publikisht modelin 100% të vjedhjes fondeve, nga njeriu që zbashku me Edi Ramën ka zhdukur 136 milion euro të djegësit e Tiranës. Nga njeriu që sot u merë qyetarve Tiranës nga taksat e tyre, 93 euro për tonë plehra. Në një kohë kur Banka Botërore me studimin e saj të plot ka gjetur se për mbledhjen, për fshirjen, pastrim në qytetit, për transportin, për seleksionimin transport dhe plerave në fushat e tyre, për djegjin e tyre, pra i gjithë procesi kushton 38 euro.